A ke ndonjë televizor aty afër? Po çoj që ke televizori më thotë. Po ku ta shikojmë çik? Po të ke disa, i ke? Po, ne nuk jemi CNN-i, jemi Klani. Po. Ja, direkt tani hapi që televizorin. Ndize televizorin, Po, shko po, në kanalin patjetër. Klan edhe më shiko mua. Po, patjetër, patjetër. Ke televizor aty ti? Hapi. Unë kam, po ti ke? Po, kam, faleminderit. Kam kaq vite që los dhe nuk e di çfarë bëri zoti mrekulli sot. Kaq vite që los dhe nuk e ke pritur që të vija unë në shtëpinë tënde. Po më shikon apo jo? Ja, tani 2 sekonda. Hape pak. Hape pak. Ore si Se ke? Si po të ecte dominoja. Mirë, mirë, faleminderit. Fitove apo jo? Aty, aty. Aty, aty. Punë e madhe. Çfarë të shkon ti? Ha, ma më shikon apo jo? Po s'po gjej do televizor, he? Po, ku të gjej një televizor, më për? S'ke televizor? Ne jemi në një kështu lokal dhe ishim duke los kushë. Ha, hape, aty larg, nuk e hap aty larg aty. Ha, mo, e hape? E gjete televizorin. Ore, futju në njërit në shtëpi, mo. E futim në një. Shko, vlla, bjeri derës, bam, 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 hape çik televizorin, thuaj. He? Daj vese. Ha, Ja, tani po të shikoj. po më shikon? Po, Ha, ku jam? si e ke makina? O, Po. makinën e do me gjithë Po. gjenin apo pa gjenin? Ha, ma, ha, ma për atë makinë qasyri, pa. Të pëlqen makina, ha? Shumë e bukur. Do ta doje? Sigurisht që po. E po je ti fituesi. Makina në Berat! Makina? Aldi fiton makinën! Rës, rës, faleminderit. Aldi në Berat ka fituar makinën! Rës, faleminderit. Ta gëzosh, ta gëzosh! Rës, rës, faleminderit.